tu poți să facem rugăm la tine să să le aduci pe acest lucru să vândi bucă și nana și scondor și ești pies ca ce în piesă rugă scumpare de aici văd video ăștia riet cu băura în emalie gjithë rugă pe një gjerëtan se edhe gjithë pjesë e kega në të këtej ka qënë vënde vënde ka qënë edhe është atoma me gjumën e rrugës që kanë hapë italianët që nuk e parë botërore. Dhe është rrugë që kanë hapë rrugës. Dhe kishe parë, pas në dhe një asfaltim të mamë që qenë një rrugë dhejnë komptare, apo e rënalis që është aqë. Që dhe dhe gjitha kjo, kjo është kondenë në lopë, dhejnë si nama. Dhe gjithë zonën që mbanë prej këtë i dherin në gjithë pjesën e lopës, kryon një absolutisht një komunitet të një për të lidhur me të këndenën. Dhe ka të vua të një besoj të varë të fari, dhe zjeruar po, po të këndenën dhe shëpërët shumë në një. E kemi tërë me autoritetin shtetëror të rrugër, që dhe mendoj që me bashkë të kështë, si të është kështë e sekundi të fundit, që të njëdu e gjithë krahinën e me të pelenës pa u aksesuar me... Por e shiko se ka shumë që thonë s'keni bërë rrugë fshati, s'keni bërë rrugë fshati. A ka mundësi të... Ja, për shpërmi ma dhe tani, se nuk i di njëzit to. Se ti bën fitore publicitare, por nuk bën shumë publicitet për punë. Po, dakon, shkët drejt, dakon indjesë. Je i fitoreve, nuk je i asaj... Atyre. Reklamimit të stërvitjes të ditshme. Konkretisht ishta edhe ministri, është një investimi shumë pritur, është bërë rruga që në 1920 nga italiane, dhe ka bëjnë dhe bogarim të tjera, të mos bëjnë në i lapsë shumë, dhe të rrënë farë sot, dhe 4.5 km lidhe gjithë krajina e Lopsit. Dhe jo vetëm krajina e Lopsit, por lidhe gjithë zona e Vlorës, dhe të do të shë përndaj jemi një utkryq, lidhemi me Vlorën, për 13 km, lidhemi pastaj po prap me Borshin këtej, dhe duke shkuar tani në investimin e përfunduar që është nga Dukaj, deri këtu ku jemi fix, 4 km, dhe 3 km dhe 4 km shkojnë në Salarin. Bas Salarin, pastaj, kemi edhe një super investim, kemi 10 km nga Salaria në fshatin e Gjithë, që do të thot është një lidhje e gjithë anët e Labëris, bi Lumin Vjos, që bashkon Vlor, Imar, Gjirokastër, në shumë qatëtem. Faktikisht, sot, ti dhe Kabelena, si të edhim, të tjere të përmësojnë pak nga pak, do të mësojnë mirë në 3-4 vitë e ashme, ku e gjithë kjo infrastrukturë tjetë sistemuar, që te Pelena, nga një gjep falso, që u latë mëmë si gjep falso, që gjithë i kalonin anash dhe nuk ndalon të njëri aty përveç njerëzve që iknin masivisht që andej, ose që këtheshin për të parë një të afërm, ose për të kaluar në një moment në vëndin e të kaluarës së tyre. Në imazhin e tyre. Me një aset fantastik komtar që është Kalaja, që ishte e mbuluar nga ferrat dhe e pushtuar nga ndërtimet abuzive edhe nga pislëku, është këtyr tani, potencialisht, në epiqëndrën e një harte turistike ku përfshihet Gjirokastra, Vlora dhe Imara. Do me thënë, këtu tani, oferta turistike e integruar bën që faktikisht gjithë kjo mrekulli e madhe që ishte komplet i ashtë syve të njerëzve, dhe që ishe këthyre në malkim për ata që jetonin këtu sepse s'kishin asgjë dhe ishin të braktisur, këthejë të mamë në një park natyror tematik dhe turistik ku me stacione të ndryshme ti ke mundësi të admirosh natyren, të admirosh traditën, të admirosh historinë, të admirosh mikpritjen dhe të admirosh kuptohet edhe ato këngë polifonike për komandantët, për komisarët, për heronjët, për sultanët. Jemi komandantë vetëm e bashkimit në Republikë Mosëm në botë që kemi 4 kala. Këtej kemi kalan e Motofanaj. Po që pyet? Këtej kemi, jo po që vërtet, kalan e Pelenës, kemi kalan e Lekrit në krau tjetër, kemi kalan e Nivicës dhe për të dhënë zhvillim turizmit,
duhet të përqafë këtë ligj. Pa llogaritur këtu, pa llogaritur këtu ato që nuk diskutohet domethënë blegtorin, ushqimin bio, rakin lum, me lejon të them impaktin e investimeve çfarë? Shkohet e polifonia pas shkëtë rakia, janë dhënë një herë tjetër. Do të them më lart edhe impaktin e investimeve.